Një 31 vjeçar mbeti i plagosur mbrëmjene të shtunës pas një konflikti të çastit në zonën e ish-Bllokut në Tiranë. Mësohet se Ilir Shkurti është qelluar me armë zjarri në këmbë, ndërsa ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Menjëherë pas ngjarjes, policia Tiranës arrestoi dy nga autorët e dyshuar. Kridens Meçollari, 38 vjeç, I cili mendohet se I qelloi Shkurti, ndërsa këtë mëngjes është arrestuar dhe shoku I tij Renis Selimaj, 35 vjeç, për mos kallëzim të krimit. Nga ajo çfarë dyshohet, dy autorët dhe I plagosur janë shok me njëri-tjetrin. Ndërsa e gjithë ngjarja ka ndodhur pas një konflikti për motive të dobta mes tyre. Policia ka bllokuar mjetin tip Benz, I cili u përdor nga autorët për t'u larguar nga vendi I ngjarjes, ndërsa ka marrë dëshmi të ndryshme për të zbardhur plotësisht këtë krim.